sau ka vjen mora. A pindrojna mini santin me mini bucin? Jo. Se? Se du mi majt bucin edhe blerandën. Det. Alba ja dha. Salam. Tri ke bo, përni me, najt asho? E kem shefa? Qëto po, normal. S'pë besaj. Okej. Bombe. S'ko me vuj me të rajt, sa jo tha. Bombe. Qëto tha? Se me me bobe, a kem lonës me bobe. A ta jep, kur... Jo, ma dha. Ja dha, ja dha. Okej. A zem? Ma dha se një a ko, edhe... Sa t'i bone tri. Tri, ka me dha zemi, ka thonë që... Edhe dy t'juva t'jav gjeni, bon pes. One kam jav gjeni t'juva, t'ka lëzaj. Neve na jopin. Ja ndër serd mirë si kum gallë. Neve na jopin tresh, ja. Jo, s'na ke gallzu teti, na thotë aty dika është unë vetë gjetë. Neve na jopin tresh, ja. Po nëse vjen për fond. Problemat që s'janë mirë aty. S'ka më pikë probleme. As ti skriptet me mundë nga kop. Skriptere, gosht është po na skriptet. Edhe marrën në shkallë skriptere. Edhe ai rën me në vend, desa ti desa ti vrit mirë. Preja. Asë në livre, edhe shohet skriptiri, shumë, shpejt shohet, qafë shtë kjo? Skriptiri, tiri në 300 km e se. Falka, nuk im shëllë i sytë, asë ku t'lajnë gjëmë. I monë si qelë, këtë ku t'ashtë në gjëmë. Olba, ja ke dhonë santi ta? A ja ke dhonë kukullën? Po. Ju vëqë po presë, po du me e bokët. Masë i ka njerë të zërë me borqit kongë. Më s'për delin dhe të rafën, se delin, s'më bë po nga. Asa di, ma t'vesh. Ja, ja, s'di. Nuk da linda. Për ti bevo të kja s'ka. Nuk da linda, se besaj. Nuk në mene që linda. Nuk di edhe dy tjerë kushin. Sa mundet me konë oda? Opa, oda, ura. Ura, dora. Dora, ura. Sa? Qysh edhe një? Sa mundet me konë? Ora? A... Nëse kom një sezonin mos. Konë ma herët. Ma herët? Nga një 20 minuta. E, po ko ka... Ko ka... Qëtash du të me konë? Shtot. Ca. Shtot, ha? Shtot? Kontrollë rutinore, njësia speciale. Komandant, ja! Komandant, ja që i qenë dyrt, kështu. Gjbu! Shka që...